Tutje. Preferenca juaj mbetet Murat Jashari. Tani në situatën që jemi, unë si familje i përulem vepra atyne dhe si kandidat, me qenë se është secila nga partitë janë deklaruar që Murat Jashari është i pranueshëm për gjithë. Derisa unë jam i tharë shumë i asaj që mos shkojmë zgjedhje dhe të kthehet si kandidati i mundshëm Murat Jashari, sepse zgjedhjet nuk na dërgojnë në një zgjidhje tjetër. Domthonë prapë do të vim në një situatë ku ndoshta do të komplikohet akoma më tepër, sepse nuk do ta ketë lëvizja vetëvendosje, mund të mos ta ketë këtë shumicë cilën e ka sot, ose mund ta ketë më tepër dhe pastaj komplikimet janë të paparashikueshme. Unë mendoj që në rast se nuk kemi, ndoshta nuk e di si do t'i nglloj, por unë mbaj thirrje zotit Jashari që vërtet ta shef situatën në prizmin e krizave që ne mund të futemi dhe vërtet të jetë ndoshta shpëtimtare kësaj situate që ne ta kemi një kandidat i cili është konsensual. Dhe se shëni Zoti Berisha pra që të çastin e kryeministrit Albin Kurti, sepse ai është politikani më i fuqishëm vend, pra ka 56 deputet, sa i ka gaftuar mbi 51% të votave, në ndërkohë që ka një varg konfidencë goxha të madhe kur flet për çështjen e presidentit. Sot tha vetëm jam në kontakt me liderët e partive opozitare. Mirë po, afati po rrjedh dhe e meriton pra publiku në Kosovë që të paktën të di se çfarë po ndodh pra. Absolutisht po. Unë e di informacionet që kam përmbrenda kuvendit, e di që po bëhen lëvizje, ka ftesa, ka takime, ka konsulta, i kam pa edhe në kuvend që bashkë bisedojnë njëri me tjetrin dhe unë po mendoj që diçka është duke lëviz, sepse për ndryshe secilin nga ne e dim, nëse pas 12 ditë nuk e kemi emrin edhe nuk do të votojmë, shkojmë zgjedhje. Nëse kanë vendosur partitë politike me shkuën zgjedhje, atëherë është mirë me botë qartë. Qysh sot që ne nuk japim kandidat, nuk kemi me mbështet, edhe normalisht kemi nevojë mi prit 12 ditë dhe mund të shkojmë me këto kandidat që janë, edhe sa më parë të përgatitemi për zgjedhje dhe të fillojmë të mobilizohemi në mënyrë që të vim një të rikthehemi prapë dhe të shohim nëse ndoshta mas i rikthimit mund të bëjmë zgjidhje, sepse me të thënë drejtë është humbje kohe, është shpenzime marramendse, unë me sa e di, në 20 milion Kosova nuk pushton në një palë zgjedhje. Domethënë edhe shteti, po edhe partitë politike, dhe kjo nuk është pak, dhe humbja mund të jetë shumë e madhe. Dhe tek vota e komiteteve dhe juaja, para se të votohet një kush do të qoftë një kandidat që prezantohet, a prisni të keni një ftesë që të konsultoheni edhe ju, zoti Berisha, për një çështje të tillë, pra sepse presidenti nuk do të jetë vetëm i komunitetit shumicë të shqiptarëve, por edhe i të tjerëve. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që në faza kyçe, jo vetëm në faza kyçe, por në cilin proces që kalon Kosova, qoftë edhe nëse dëshirojmë me kalu një projekt ligj, do duhet që partitë e komunitetit të jenë të konsultuara dhe mirë të informuara. Për faktin që nuk jam i tharë dhe nuk pranoj asnjëherë që ne në kuvendin e Kosovës të trajtohemi vetëm si numra. Domethënë të trajtohemi në formën robotike dhe të veprojmë në formën e tillë. A keni këtë